Dhe të gjitha zhvillimet që vijnë nga Brukseli, në linë kemi korrespondentin tonë nga Brukseli, Avgustem Palokaj. Atëherë, Avgustem, përshëndetje dhe cilat janë informatat e fundit lidhur me vizitën që nesër Lajçak do ta bëjë në Kosovë? Përshëndetje Donika, po nuk ka ndonjë hollësim nga ana e Bashkimit Evropian pos konfirmimit se Lajçak nesër vjen në Kosovë. Ai këtë vizitë e kishte paralajmëruar vetë gjatë një konference të Globsec në Prag të Çekisë javën e shkuar. Ai atje ishte takuar me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, por me zyrtarën nga Kosova nuk ka pasur takim dhe e pat paralajmëruar se do të vizitoj Kosovën, siç ka thënë ai, për të përgatitur një takim në kuadër të dialogut në nivel të krye negociatorëve. Në BE kanë përsëritur se një takim i tillë është i domosdoshëm sa më shpejt, sepse ka shumë çështje që duhet të diskutohen. Mirë po, nga ana tjetër, vetë Lajçak i ka ulur pritjet kur në një intervistë pat thënë se ai nuk pret që të kesë nisje të zbatimit të marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit të raporteve, pasi si pas ti në Kosovë do të ketë zgjedhje në muajnë në shkurë dhe para zgjedhjeve nuk mund të pritet që të njësë diçka që nuk është bërë deri tash prej kur si pas BE-s ishte arritur ajo marrëveshje. Por gjithsesi zhvillimet e fundit që ka ndodhur në Kosovë pritet të jenë temë e diskutimeve, ndonë se sa i përket vetë takimeve të dialogut, nëse vjen deri të një takim i tillë, atëherë në agendë mund të futen vetëm temat për të cilat pajtohen që të diskutohen të dyja palët. E pala kosovare për disa nga çështjet që lidhen me veriun, ka thënë se nuk do të pranoj që ato të diskutohen në dialog. Gjithsesi e kemi të qartë situatën në të cilën jemi, pak naci e plot e bashkisë ndërkombëtare, jo vetëm të Bashkimit Evropian, por edhe të vendeve të Kvintit, edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, me atë që i quajnë veprime të njëanshme dhe të pakoordinuara nga ana e autoriteteve të Kosovës. E në anën tjetër, kjo ka sjellur në situatë që nuk diskutohet më në Bruksel për heqjen e masave ndaj Kosovës, dhe tash kjo po bëhet edhe çështje e brendshme në Kosovë në prag të zgjedhjeve. Pra, presim që Lajçak të diskutoj këto çështje në Prishtinë, pas atyre takime të shohim a do të ketë apo jo një takim në kuadër të dialogut në nivel të krye negociatorëve. Për Lajçakun është e rëndësishme që të ketë takim të tillë, ndonë se askush nuk pret që ato të kenë do një rezultat konkret, pasi që Lajçak është dashur të kishte përfunduar mandatin dhe të kishte nisur një mandat si ambasador i BE-s në Zvicër prej 1 shtatorit të këtij viti, por ati i është shtyrë mandati edhe për 5 muaj, e ato, në ato 5 muaj ai duhet të bëjë diçka, sepse do të paguhet nga ana e Bashkimit Evropian, do të udhëheqë ekipin jo dhe të vogël që ka krijuar para më shumë se 4 vitesh, ndërkohë në BE pritet të shihet se si do të veproj pasarësja e zotit Borrell, Kaja Kallas, ish kryeministre e Estonisë, që është zgjedhur të jetë përfaqësuese lart për politikë të jashtme dhe siguri, ajo duhet të vendos a do të ketë apo jo pasardhës të Lajçakut dhe si do të veprohet tutje me procesin e dialogut. Deri atëherë Lajçak do të vazhdojë punën e tij në përpjekje për të patur aty këtu disa vizita apo ndonjë takim në nivel të kryeministrave. Në rrethana të tilla është vështirë të pritet një takim në nivel të lartë, pra në mes të kryeministrit Kurti dhe presidentit Vučić, por edhe kjo do të varet edhe nga qëndrimet e vendeve kryesore anëtare të Bashkimit Evropian, e jo vetëm nga zyrtarët e Bashkimit Evropian në Bruksel. Po, dhe Avgustin, kur flasim për pasi që BE-ja ka paralajmëruar që në këto takime do diskutohen zhvillimet e fundit, cilat potencialisht do të mund të ishin temat, do duhet të ishin edhe këto zhvillimet e fundit, aksionet në veri, pasaj çështja e urës e hapjes së urës së ibrit apo jo? Kosova shprehur se nuk do të diskutoj për këto çështje në kuadër të dialogut, pasi që sipas qëndrimit të Kosovës ato janë dakorduar në dialog. Problemi është në interpretimin e ndryshëm të asaj se çfarë duhet të ndodhë kur. Duhet thënë se as Bashkimi Evropian, as Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e mohojnë të drejtën e Kosovës për të ndërmarrë veprime në veri, por kërkojnë që ato të jenë të koordinuara me ta dhe të kenë kujdes që kur të ndërmirren veprime të tilla, të mos se nxiten tensionet. Dhe këtu ka ndodhur ai irritimi në raporte mes autoriteteve të Kosovës dhe bashkisë ndërkombëtare. Prandaj, nëse do të diskutohet, atëherë gjithsesi pritet që Lajçak të përsërit atë që thonë zyrtarët e Bashkimit Evropian, që autoritetet e Kosovës duhet të përmbahen nga veprimet e njëanshme dhe të pakoordinuara dhe gjithçka të diskutohet në kuadër të dialogut. Po,
Dhe, Augustin, kur jemi te kritikat sot përveç Kosovës, ta nuk ka folur dhe ka pasur edhe një reagim, por duket që nuk është mjaftueshëm i ashpër nga ana e Bashkimit Evropian për takimin që ka ndodhur mes Putinit dhe Vulinit, apo jo? Po, këtu kemi një vazhdim të qëndrimeve hipokrite të Bashkimit Evropian. Nga njëra anë vazhdojnë për më shumë se 2 vite të bëjnë thirrje që Serbia të përshtatet me politikën e jashtme dhe të sigurisë së BE-s dhe të porosisin se Serbia në kushtet e tilla nuk mund të ulet në 2 ulse, pra të jetë në rrugën drejt integrimeve në BE, e në anën tjetër të forcojë raportet me Rusinë. Por po shohim se përpas fjalëve nuk ka asnjë veprim të Bashkimit Evropian për të sankcionuar Serbinë për një sjellje të tillë. Në anën tjetër, BE-ja ka përsëritur kritikat sot për mes zëvendësit Stano, drejtuar zëvendës kryeministit të Serbisë Vulin, duke thënë se me shqetësim ka marrë në dieni BE-ja vizitën e tij dhe takimin me Putinin. Por zëvendësi BE-s është munduar ta lejë përshtypjen se Vulin flet në emër të vetë, jo në emër të qeverisë së Serbisë, pasi që Serbia qëllimisht dërgon sinjale të dyfishta, në njërën anë Vullin flet për rritjen e bashkëpunimit me Rusinë dhe miqësinë apo aleancën që ka Serbia me Rusinë, e në anën tjetër presidenti i Serbisë Vučić flet për aleancën me Perëndimin dhe qëllimin strategjik të Serbisë për të integruar në BE. Do të shohim kur të vije momenti për pagesat e para nga plani i rritjes për Ballkanin Perëndimor, a do të merr parasysh apo jo Bashkimi Evropian edhe raportet e Serbisë me Rusinë. Ky do të jetë një test edhe për BE-n për të parë nëse është i gatshëm Bashkimi Evropian të sankcionojë Serbinë për sjelljen e tillë apo jo. Ndryshe do të mbetet gjithçka vetëm në retorikë dhe përsëritjen e thirrjeve që të gjithë kandidatët duhet të përshtaten me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, përfshirë edhe me masat ndëshkuese ndaj Rusisë. Po, atëherë Augustin, falenderoj shumë për këtë linjë direkte. Ju falenderoj po ashtu. E ne vazhdojmë me informacionet të tjera, mbështetje.